Banorët të disa lagjeve të fshatit Balinc të Malisheves janë të shqetësuar me pasigurinë e krijuar nga rrjeti i vjetruar i energjisë elektrike në fshatin e tyre. Ata thonë se pasiguria është konstante për banorët e atjeshëm. Rrjeti i vjetruar i infrastrukturës energjetike në fshatin Balinc të Malisheves është bërë shqetësim i madh për banorët. Madje përveç mangësive zinxhirore si pasojë tensionit të energjisë, siguria është bërë problem serioz. Një frymë sa do të vogël që fryn, i rrezën shtyllat. Një pjesë e madhe këtyre shtyllave që janë këtu, pari që shifën një pjesë e madhe këtyre shtyllave, janë komplet të kputura në tokë dhe qëndrojnë të varë vetëm në sajet e telave. Të shqetësuar me gjendjen, banorët thonë se kanë filluar të humbin durimin, por jo edhe shpresat për reflektim institucional. Po, kur? Jënë këtë gjaku, po, kur? Dhe me thonë, deri së të kemi pru gjendjen. Shka me votu tje, mi që shala i zëtë, në po zëtë për një shqiptarët në afërë që shka. Pa reshta, nuk ka pas mirë kuptim, asë një vjenë në qëndru, asë komunal, asë që fa të dërë thonë, na më vorën prej rrime. Nëse nuk kem rrim, ujë nuk kem. 80% këto lagje, 3 lagje janë konsumatorë, çasaj trofe janë në dhorën pe ujit, pe rrime. Është ndërtuar një trafostacion i ri, ndërsa dy trafostacione tjera i kemi rregulluar për komplet rrjetin e tensionit ulët, kurse ka mbetur edhe një trafostacion në mënyrë që të kompletohet rinovimi i plotë i rrjetit edhe për atë fshat, sqarojnë zyrtarët të Kecit.